Andon Gjini është një nga njuzët 3 dënuarit me shërbim prove nga Gjykata Tiranës, pasi ka marrë pjesë në protestën e 16 shkurtit të vitit 2019, organizuar nga Partia Demokratike. Ai është dënuar pas padisë së kryer nga Kryeministria për shkatrim të kërpudhës dhe thyrjen e disa gjamave. Qytetari nga Divjaka e cilëson këtë vendim si të pa bazuar në prova. Keni kryer këto veprime që pretendon Gjykata? Në asnjë mënyrë. Këto që hedh Gjykata këtu në letër, asnjë veprim s'kam bërë. Një skele flagrante të kërkosë ata në Gjelperë në mezin mullarë të Kastës e punë atyre. Dije që vjetë dhe shkatërim të përbën masë në ku a ku, edhe ato zhenë kapën me ne pokarajnjit. Qytetari nga Divjaka shprehet gjithashtu se vendimi është marrë me qëllim që ai dhe qytetarë të tjerë të pengohen për të dalë në protestat e opozitës, duke i kufizuar me paraqitje çdo javë në shërbimin e provës. Këto veprime po mundohen që të parandalojnë sa më shumë njerëz për të vajtur në protest ditën e nesme, në datë 3, e thirrë nga PD-ja. Unë mendoj shumë që ato janë të qëllimshme, me bënde propagandë, më thoshte ç'a morët ti pjesë në protest. Po kësaj rrade do vesh tjetër. Vendimi i Gjykatës, si thoshte ai, jo më shumë se 5 ditë. Jashtë territorit të bashkisë. Por sikur të mos mjaftonin këto, në vendimin e Gjykatës së Tiranës, Andon Gjini, së bashku me protestuesit të tjerë të opozitës, ngarkohen me detyrimin për të dëmshpërblyer dëmtimin e kërpudhës së kryeministrit Rama, e cila kap një vlerë prej rreth 20.000 eurosh. Kundërshtim të punuesve të policisë, prishje të rendit të publik dhe shkatërim pronës publike. Bëhet fjalë për dëmtimin e kryeministrisë. Dëmtimin e kryeministrisë, breshkën e Edi Ramës. Lidhur me pretendimet e Anton Gjinit, shërbimi i provës në Lushnjë nuk pranoi të jap shpjegime publike, ndërsa jashtë kamerave thot vetëm se paraqitja e të dënuarit pranë këtij institucioni çdo javë është detyrim ligjor.